Ndalimit e kënjë lajmë i fundit pasi SPAK ka mbyllur zyrtarisht hetimet për dosje në privatizimit të ish kompleksit Partizani, për këtë do të kemi në lidhje të drejt për drejt gazetarën tonë Glidona Daci, e cila do të nabëjnë një përmbledhje. Glidona, të përshëndes, qëfar do të thot kjo për persona që janë hetim lidhur me këtë qështje? Përshëndetje Olana, krye posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar kishte thirrur gjatë ditës së sotme për t'i njoftuar zyrtarisht mbylljen e hetimeve dhe për t'i dhënë në dispozicion edhe aktet hetimore. Fatmir Bektashi, biznesmeni i cili akuzohet për veprën penale të korrupsionit aktiv dhe gjithashtu pastrimit të produkteve të veprës penale ose thënë ndryshe pastrimit të parave, ndërkohë që ditën e nesër për të vinë edhe persona të tjerë siç është Andja Pustina dhe Xhimi Begeja, ndërkohë që ditën e mërkurë do të paraqiten në dyert e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar avokatët e zotit Berisha dhe zotit Maltezi. Nuk dihet ende dhe nuk ka një konfirmim nga Partia Demokratike nëse do të jetë i pranishëm vetë zoti Berisha në momentin kur SPAK-u do t'i njoftojë zyrtarisht mbylljen e hetimeve dhe më pas edhe nga ana tjetër dhënë në dispozicion të akteve hetimore sa i takon kësaj çështje, por gjithsesi do të mbetet për të parë. Prokuroria e posaçme e kishte thirrur në datën 11 shtator zotin Berisha dhe mori zyrtarisht të pandehur për veprën penale të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetërorë ose të zgjedhurve vendor, ndërsa zoti Maltezi komunikoi veprën penale të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetërorë ose të zgjedhurve vendor dhe veprën penale të pastrimit të parave. Andja Pustinës po ashtu pastrim parash dhe Xhimi Begeja po për pastrim parash. Do të shohim se si do të shkojë gjithë kjo vendimarrje, nëse nga ana avokat do të ketë apo jo dhe një tjetër precedent, siç është ajo e marrjes së akteve që disponon prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, siç u bën në rastin e zotit Beqaj, duke qenë se prokuroria posaçme pretendon se do duhet në një farë mënyrë të bësh një pagesë në mënyrë që të marrësh në dispozicion të gjitha aktet hetimore në lidhje me këtë çështje, por gjithsesi do të shohim se nëse do të merren të gjitha aktet dhe materialet nga ana avokatëve të zotit Berisha dhe zotit Maltezi dhe personave të tjerë të cilët janë marrë zyrtarisht të pandehur në lidhje me këtë çështje, apo do të kemi një zhvendosje të kësaj betaje në dyert e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ndërkohë që nga ana tjetër do të shohim se çfarë qëndrimi do të mbajë vetë zoti Berisha në lidhje me këtë çështje, sepse tashmë me të marrë zyrtarisht njoftimin për mbylljen e hetimeve, do duhet në anë tjetër që avokatët të përgatisin memot kundërshtuese me gjitha argumentat që ata do t'i vënë në dispozicion prokurorisë së posaçme, dosje e cila më pas qepet dhe shkon edhe në dyert e gjykatës. Pas njoftimit të mërkurën të akuzave zyrtare dhe të zyrtarisht të zyrtarizimit të mbylljes së hetimeve, prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të bëjë edhe njoftimin zyrtar për shtyp, ku do të njoftojë zyrtarisht dosja në ngarkim të zotit Berisha dhe katër personave të tjerë do ka zbritur në dyert e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ndërkohë, për të shpjeguar në një tjetër detaj, gjyqtarët e gjykatës së posaçme të të dyja shkallëve ndodhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë vetëm gjyqtarët e gatshëm. Çka do të thotë, do të shohim se si do të shkojë edhe shortri elektronik, nëse do të hidhet duke mos qenë të gjithë gjyqtarët në Republikën e Shqipërisë, apo do të presim derisa ata të vinë për shkak të trajnimeve që kanë jashtë vendit, edhe më pas të hidhet shorti për të përcaktuar gjyqtarin i cili do të shqyrtojë dosjen e zotit Berisha, aty ku do të vendoset përfundimisht fati i kësaj çështje. Nëse dosja kalon për gjykim, nëse kthehet për plotësim hetimesh në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, në rast se nuk janë respektuar se gjyqtari nuk krijon ose gjyqtaria nuk krijon bindjen se janë kryer të gjitha veprimet hetimore nga ana e prokurorisë së posaçme, apo do të kemi pushim të akuzës pasi gjykata nuk do të krijojë bindjen që ka prova dhe fakte për akuzat të cilat janë ngritur në ngarkim të zotit Berisha dhe gjithashtu edhe katër personave të tjerë të cilët SPAK i ka marrë zyrtarisht të pandehur. Pra fati i kësaj çështje pritet të zgjasë të paktën nga fati 10 ditor nga dita e njoftimit zyrtarisht të mbylljes së hetimeve, kanë afat 10 ditë avokatët dhe më pas dosja zbret zyrtarisht në dyert e gjykatës së posaçme aty ku vendoset përfundimisht edhe fati i kësaj çështje. Po me mbylljen zyrtarisht të hetimeve për këtë dosje Glidona, kanë dalë të tjera detaje në dritë apo pritet në vijim që të ketë të tjera informacione? Fashikujt hetimor në fakt janë të mëdha, nuk është avokatëve të zotit Berisha, është vënë në momentin e parë vetëm akt akuza ku është bërë njoftimi i veprës penale dhe marrja zyrtarisht të pandehur, pra çka do thotë ndryshimi i cilësimit juridik në përballjen me drejtësi, ndërkohë që pritet ndoshta në ditët në vijim edhe me mbylljen e hetimeve zyrtare, përpos fakti që SPAK-u do duhet të sqaroj zyrtarisht opinionin publik se ku janë shkeljet që janë kryer nga zoti Berisha apo dhe katër personat e tjerë, gjithashtu nga ana tjetër do të jenë
avokatët, cilët mund të bëjnë publike memon e tyre, duke dhënë argumentat e tyre se përse nuk janë dakord me njoftimin zyrtar të akuzës nga ana e prokurorisë së posaçme dhe gjithë betejat do të zhvendosen pas në dyert e gjykatës, aty ku do të zhvillohet seanca paraprake. Sa i takon kësaj seance, ajo është me dyert të mbyllura për shkak të sekretit të hetimit, sepse prokuroria posaçme pretendon se ka ende akte sekrete të cilat mund të mos bëhen publike, jo vetëm nga organi akuzës, por nuk bëhen publike as nga avokatët në lidhje me këtë çështje. Më pas ne do të mësojmë më shumë mbi gjithë provat dhe fakte që disponojnë të gjitha palët në momentin kur dosja do të fillojë edhe procesin gjyqësor në rast se gjykata vendos kalimin e saj për gjykim. E qartë Glidona, falenderoj për të gjitha detajet që keni përcjell live këtu në Klan News. Ishte Glidona Adaci, e cila na ka dhënë informacionet më të fundit sa i takon SPAK-e, e cila ka mbyllur hetimet për dosjen Partizani, kështu zyrtarisht, ku kujtojmë se në 11 shtator në fakt SPAK mori pandehur Berishën për veprën e korrupsionit, ndërsa ditën e mërkurë janë thirrur për t'u komunikuar zyrtarisht akuzat Berishës, Maltezit dhe tre personave të tjerë. Pritet për t'u parë nëse do të konfirmohet prezenca e zotit Berisha, e ndërsa do të ketë edhe informacionet e tjera të përditësuara në vijim. Vjojmë me lajmet nga bota.